Shpëtim? A ka njeri? A prisni njerëz? Presim. Sa bukur, sa bukur. Mirë se ju Po sa mirë, plot me njerëz. Po. Mua mu pa shpia bosh. Jo. Ku të rish në borë, po s'rim në borë ne. Ashtë të E po dëgjoj tani. Ka rënë diell sa. Ndriti koha për ty. A tu vjen natën Ne, na, po s'ka që mirë se ju gjej. Mirë se ju gjej. Si kaloni të gjithë? Mirë? Mos lëviz gjë edhe ato se ki ditëlindje sa. Po s'ka je. Do bëj më që ti se shose. Ishim me një sebeb tjetër, pri sebeb po të erdhëm këtu pastaj. U mblodhëm, po. Zonja Terezina, unë e kam kënaqësi që të vi të sjell urime të bukura, por në radhë të parë do pyes vajzën e njoh. Po. Të gjithë këta të Besa, nipi, dhëndri, edhe këto e vllai im, është me një. Do Jemi grupi, Gjithë njerëz s'ka të nevojë, po e la. Nuk ka më bukur. Kush mendon se na ka dërguar ne? Që Pa tjetër vetëm djali. ndodhet këtu. Djali, djali. Një djalë vërtet i respektuar dhe e ka bërë këtë porosi me shumë dashuri. Faleminderit. Unë e kam për kënaqësi të lexoj këtë kartolinë urimi me fjalë zemre. Gëzuar 65 vjetorin, mami Terezina. Sot festojmë 65 vite dritë, dashuri dhe sakrificë. Ti je zemra e familjes sonë, forca jonë në çdo vështirësi dhe bekimi ynë më i madh. Fjalët janë të pakta për të shprehur mirënjohjen dhe dashurinë që kemi për ty. Buzëqeshja jote na ka dhënë shpresë, përqafimi yt na ka dhënë siguri dhe këshillat e tua na kanë udhëhequr në jetë. Të urojmë shëndet të plotë, ditë të qeta e të lumtura, vite të gjata pranë nesh dhe zemra jote të mbushet gjithmonë me gëzim, ashtu siç ke mbushur ti i jetët tona me dashuri. Me dashurinë më të madhe, djali yt Shpëtimi, me urimi, bashkohen me gjithë zemër, vajzat e tua, nipërit dhe mbesat. Lotove, dashuria për fëmijën është një nga dashuritë më të mëdha, le ta themi. E kemi djalë dhe Ja ku e kemi, e. Djalë artist them unë, se unë e njoh personalisht, me të gjitha vlerat Jo. njerëzore. Në në letër. Nikol. Ai Ah, biri sa nënës. mirë, sa mirë. Bravo biri nënës. Ta Ai është gëzuar, biri ta është nënës. gëzuar. Faleminderit. Në dasmë Dasme inshallah, i që një të bafsh edhe ti. Sot i trujt shumë faleminderit që më kujton. Tash të bëjmë ndonjë foto me to kalamajtë Këtë e tu. kartolinë, Po. U, nuk kemi akoma. E kemi shoqëruar me një foto me djalin. Ka disa vite, po prapë jemi kaq të mirë të dy. Nuk është se kemi ndryshuar. Ta gëzosh. Të Faleminderit. kornisa. Ka fjalë zemre. Po, faleminderit. E menduam ta vinim kështu, nga që kjo Okej, korniza okej, tjetër s'ka gjë. është një kornizë e bardhë, Jo. familjare, me besoj të gjithë njerëzit e familjes. S'besoj të kemi lënë ndonjë. Jo. E kemi projektuar me shumë kujdes. Ta Jo, gëzosh e dashur. itja po jam. Ja, të gjithë këtu ide. Faleminderit, se sa mirë e ka bërë këto, goca. U kujdes, jo. Goca tjetër që e ke të vetëm, djali u kujdes për çdo detaj. Jo. Ato u bashkuan me urimin, por ai i zgjodhi me foto me gjitha gjëra Faleminderit. sipas gustës së tij. Edhe atë e Për një ujtë nënë Zotit, heroina, shumë se faleminderit. vërtet e meriton. Faleminderit. Buqeta të pëlqen? Edhe buqetën midis të gjitha buqetave të surprizës tonë e ka zgjedhur me Po shumë shumë dashuri. mirë, më ama. Dhe e donte me të ndapula të kuq, që tregon dashuri. Në emër të tij po ta jap me shumë dashuri edhe unë. Faleminderit, Edhe që vite Faleminderit. gëzosh, jetë dhe shëndet. Ja, s'ka problem, prit se kemi punë. Numri yt i ditëlindjes, 65, edhe 100 vite e gëzosh, mund ta mbash pak? Ah, shumë mirë. Edhe 100 vite, të thonë bashkarisht të gjithë fëmijët dhe të kemi në zemër. Pa dyshim që nene është në zemër. Pro, se s'kemi pas kohë as me lyj flokët si A, që mirë je sa. Sa nuk ka. Si me gjanë. Shumë shumë mirë. Shpëtim, përshëndetje. Mami edhe 100 vite e gëzoftë. Rosh, faleminderit. Tani na u bashko t'i këndojmë këngën e ditëlindjes. Të gjithë bashkë. Ha se kemi qatë na, kemi qatë na. Jo, jo, jo. Të pëlqen torta? Po, Është e veçantë, e Po, bukur, po, mirë. e shijshme. Për botën je thjesht një nënë, për ne je gjithë bota. Një thënie vërtet e bukur. Të gjithë bashkë fillojmë dhe këndojmë këngën e ditëlindjes. Shumë urime për ty, shumë urime për ty, shumë urime për mami, shumë urime për ty. Edhe një urime, urime. Jo, do të Tani një dëshirë na i mendove? Unë pak a shumë e mendoj se cila është dëshira jote. Ndaj dëshirë, do të martoj djalën. Ah, po edhe unë e kapa. Sa ma të djalin Edhe të për ketë një fat tjerë të ti kemi mirë. shëndosh e mirë. Zoti Amin. rujter, mi pa mesa që kam edhe të rëmë Zemrën e gëzuar na sa. Dhe një fat të mirë, ashtu si është vetë Për djalin tim. E Një fat të mirë të kesh. 100 vite të lumtura dhe Zoti e bekoftë atje ku është. Amin, të lumtë goja. E ju priftë mbar. Gjithë të mirat pashi familjarisht. Edhe ju lumshin dur. Faleminderit. E, mirë se na erdh. Ju, Të ju lumtë. kemi shëndosh. Shumë faleminderit nga Kënaqësi e juve. madhe, të Edhe mirë. shumë urime edhe për juve të keni punë Faleminderit, respekt. gjen pikën e fundit. Dhe sepse- konsiderat të lartë. Edhe të falenderoj se ma respekton çunin. Pa dyshim, edhe vajzat e çunin dhe për ty një respekt. Se edhe me burin punon, Pa jetojnë. dyshim, pa dyshim. Familjen tënde, shumë faleminderit për ju. Faleminderit. Për gjithë. Të lumtë goja. Uroj nga zemra ime me gjitha të mirat e botës. Amin, të lumtë goja. Tani, Shumë na i faleminderit. fryk. Urime dhe i qyqit e gëzofsh, jetë me shëndet. E të vi për dasmën të djalit O, tani. inshallah, o, E një Zot. pat të mirë të ke. E para una, ja mora pak radhën të tjetërve. Po. Edhe 100 gëzofsh. E, po, kjo më ka uruar që në pikë sabahit me një urat të mirë. A, edhe këtë djalin e Edhe vete Zoti të dhënë të shëndet e mirë, edhe vllajt po inshallah, edhe kunatës. Edhe kjo është kunata. Gjithmonë kështu u pafsha. Me zemër.